Mësime nga një jetë shekullore, është pikërisht kjo çfarë do të mësojmë të nesotme, por jo me teori të zakonshme, por me teori që vijnë nga eksperienca e një jete shekullore vërtet. Për të folur më gjatë dhe për të kuptuar më shumë rreth këtij libri që duket se do të na mësoj shumë për gjatë gjithë jetës, kam kënaqësinë që mëngjesin e sotëm ta nis me botuesin Erxhep Hida. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Përshëndetje. Si fillim do doja të ndalesha tek mendimet e para që keni pasur në momentin që keni pasur librin në duar. Tashmë e kemi edhe në studio që ka 2 ditë që ka dalë në Shqipëri dhe është tamam sapo ka dalë nga furrat. Marrim ato mendimet e para dhe të dimë se çfarë do ta pres lexuesin shqiptar. Së pari, lejoni të falenderoj për ftesën që më bët për të qenë pranishëm në këtë studio. Ka të nderuar, të drejtuar me kulturë dhe heshi nga juaj. Gjë që ka bërë që të ndiqet nga mjaft të shikues në Shqipëri dhe jashtë saj. Së dytë të vinë, asaj që thatë ju, lidhur me këtë libër, ky autor, Edgar Morin, pra, është shumë i njohur, jo vetëm në Francë, por në gjithë botën. Është doktor honoris causa në 36 vende të botës, ka shkruar një sër librash, është sociolog, filozof dhe shkriptar. Veprat e tij janë shumë të karakterit eseistik. Teu kryesor i veprave të tij i kushtohet qytetërimit modern, sidomos kulturës pasive dhe pozicionit dhe vendit që ka njeriu në këtë qytetërim. Sipas tij, shqetësimet e njeriut në këtë kontekst janë shumë të mëdha dhe shumë të thella. Dhe pikë këto shqetësime që kanë troditur ato dhe të cilat ka përjetuar ai gjatë gjithë jetës vet, i ka përmbledhur në këtë libër të nxjerrë kohë të fundit dhe që shpje botuese fanoli sapo e hodhin çakullim para 2-3 ditësh, si shtatë edhe ju. Ai ka një moshë sot rreth 104 vjeç, ne urojmë që të jetojë sa më gjatë. Me rastin e 100 vjetorit të lidhjes së tij, në Francë u bë një ceremoni madhështore ku bëri pjesë dhe presidenti Macron, shumë presidenti i nderuar Emmanuel Macron, i cili foli lidhur me jetën e tij, jo thjesht me jetën e tij fizike, por edhe me jetën e tij shpirtërore dhe krijimtarinë e tij, vëmendjen e tij në favor të shoqërisë franceze dhe të gjithë publikut të gjithë botën. Si ndikon mosha e tij në këtë rast, sepse kur shikojmë një personazh të tillë që ka pasur një karrierë të gjatë filozofe në të njëjtën kohë për të gjithë mësimet që ka dhënë për gjatë gjithë jetës, fillojmë edhe ne kemi më shumë besim tek dikush që është mbi 100 vjeç dhe ka pasur një jetë të mbushur dhe na jep këto mësime. Ai e thotë edhe vetë në një intervistë që ka dhënë lidhur me motimin e kësaj vepre, që unë nuk jap mësim me njeriu, unë vetëm pasqyroj çfarë më ka ndodhur mua, thotë. Dhe në asaj njerëzve, kjo përvojë ime, thotë, ju vlen për të shmangur rrezikeve, pasi sipas tij bota është e mbartur me rrezique, dhe fakt e mbartur është me rrezique, atëherë unë thotë kam kryer detyrën time. Pra, duke lexuar këtë vepër, e cila është shumë e shkurtër, domethënë 120 faqe, është shqipëruar në mjeshtri nga profesori Dialogu, për këtë është profesor i njohur, të cilin gjë rasti ta përshëndes dhe ta përgëzoj. Ne mësojmë shumë gjëra. Ideja e tij qendrore është kjo që njeriu në këtë botë, në botën moderne, nuk është aq i sigurt, thash thuhet dhe thash predikohet. Pasi rreziqet janë të shumta, jo thjesht rreziqet nga një vrasje, nga një diçka vulgare, por edhe presioni, ai shumë presioni psikologjik që ushtrohet nga gjithë anët, sidomos nga media masive. Media masive sipas tij është një media shkëlqimtare apo glamour media që e quhen ai, që do të thotë që është një media mashtruese, nuk pasqyron plotësisht realitetin siç mund të kujtojnë njerëzit. Dhe gjithë kjo vorbull informacioni apo disinformacioni, po dhe presionet e mëdha që vijnë nga institucionet e ndryshme, bëjnë që njeriu të hutohet edhe përgjithsisht të çorientohet e të vihet para rrezikeve të ndryshme. Edgar Morin është edhe një mik i madh edhe i shqiptarëve. Ai ka trajtuar çështjen e coptimit të kombit shqiptar në 4 shtete, edhe të popujve të tjerë, është marrë me popujve të tjerë, me popullin palestinez, me popujve të tjerë. Është njëri shumë i ndjeshëm, dhe ai thotë që rrënjët e konflikteve që ndodhin midis këtyre popujve dhe popujve të tjerë fqinj, edhe midis shqiptarëve dhe serbëve dhe grekëve, duhen kërkuar tek politika e fuqive të mëdha, të cilat për të bërë qefin partnerëve të tyre në Ballkan apo në vende të tjera, kanë bërë që të coptohen këta popull. Prandaj rrënjët e konfliktit, thotë ai, të shqiptarëve, midis shqiptarëve dhe serbëve, që ka rreth 100 vjet që deshen, duhen kërkuar tek politika e Britanisë dhe e Francës në fillim të shekullit të 20, sidomos
gjatë luftës parë botërore dhe pas luftës parë botërore. Ndërkohë, nëse flasim, po thonit pak më parë edhe për mediat edhe për të gjithë informacionin që kemi të përdispozuar që kemi. Sipas ti, sa na ndihmon fakti që kemi kaq shumë mundësi për të marrë informacion? Pra kemi një smartphone edhe mund të marrim informacionet që ndodhin aty, kemi median tradicionale që mund të hapim televizorin dhe mund të shikojmë gjithçka pikërisht aty, kemi gazetat, revistat dhe gjithçka. Sa na ndihmon fakti që jemi me kaq shumë informacion kudo? Lufta për të mësuar të vërtetën, thotë ai ka shoqëruar gjithmonë njerëzimin. Por, në shekullin 19-20, ndodhë se u mendua që me lejimin, me ardhen e demokracisë, u mendua që do të kishte një mundësi më të madhe për të depërtuar tek e vërteta, në fakt ndodhi e kundërta, thotë. Mediat janë të lira, por nuk janë të pavarura, thotë. Domethënë ato komandohen nga dikush. Duke qenë se ata komandohen nga dikush, ato e japin ngjarjen, faktin, e japin sipas interesave të porositësit, pra për të padronit. Edhe Shqipëri do thënë njëjtë gjë, për të mësuar të vërtetën mund të përqendrohesh tek media të ndryshme dhe është shumë vështirë për të gjetur të vërtetën. Për arsye se ajo deformohet në përputhje me interesat caktuara. Ndërkohë te Kipri ne nuk arrim të gjejmë vetëm informacione sa i përket informacionit në këtë rast dhe parashikimeve të ndryshme politike, por flet edhe për marrëdhënie njerëzore apo jo? Po. Cilat janë konceptet që na dalin nga marrëdhënia njerëzore pikërisht nga një person që ka jetuar një eksperiencë të gjatë dhe të mbushur plot e përplot me jetë? Ai ka shkruar, ka për shumë tema në krimtarinë e vetë, edhe që i përmbledhet në këtë libër, sidomos ka teorinë e kompleksitetit. Domethënë jeta, sipas tij, është një kompleks i ngatruar, është një ngatresë e madhe, thotë ai. Prandaj për ta zbërthyer këtë kompleks, duhet një përgatitje e madhe psikologjike dhe kulturore. Gjë që përgjithsisht thotë ai është shumë e vështirë. Prandaj një pjesë e mirë e njerëzve çorientohen dhe atë të vërtetën e marrin për të gjenjështën e marrin për të vërtet dhe anasjelltas. Prandaj, veprat e këtij autori, për mendimin tim, bëjmë një që i sqjellim në gjuhën shqipe, kjo është një prurje shumë e rëndësishme për lexuesin shqiptar. Unë e rekomandoj të gjithë gazetarëve, sociologëve, kulturologëve, po dhe lexuesit masiv, profesorëve, edukatorëve, pasi gazetarëve, siç e thash, kemi që mësojmë edhe se si të orientohemi dhe të jemi më të thjeshtë në jetë. Ndërkohë, ne ditë pas dite flasim për personazhe të ndryshme që kanë arritur të kenë sukses kudo në botë edhe mund të jenë vite e vite më përpara. Ndërkohë kemi këtë personazh kaq të jashtëzakonshëm që është festuar kaq shumë edhe në Francë në 100-vjetorin e tij. Udhëheqësit konkretisht çfarë mësojnë nga ky libër dhe si frymëzohen për të arritur të kenë atë suksesin që të festohen her pas here? Po, çështja e marrëdhënieve midis udhëheqësve dhe turbës dhe masës është një problem që është trajtuar vazhdimisht, është një problem shumë i ngatruar. Përgjithsisht udhëheqësit të dëgjojnë zërin e pjesës më agresive të turbës. Nuk është udhëheqësi që mëson turbë, por është turba që zgjedh udhëheqësi. Këtë thotë Freud, thotë Gustave Le Bon. Turba kërkon gjë udhëheqës të vendosur. Udhëheqës agresiv edhe përgjithsisht kërkon dhunë. Nuk është e vërtetë fatkeqësisht që mendohet që populli masa apo ajo që është agresive, ajo pjesa që është pasive, pra që është aktive. Nuk kërkon qetësi, kërkon gjak, kërkon dhunë. Në këtë kuptim, udhëheqësit duhet të kenë kujdes që sipas këtyre filozofëve, që kur vjen në krye televizjeve, duhet të drejtojnë me shumë kujdes. Dhe brenda turbës, turba është një masë efemere, jetë shkurtër. Kalon entuziazmi, pastaj ajo fillon kërkon llogari. Mirë po ajo nuk di të japë llogari, di vetëm kërkojë llogari. Ata që mund ta bëjnë punën, thotë dhe Gustave Le Bon, thotë dhe Edgar Morin, këtë thotë dhe Freudi, tek psikologjia e turbave, duhet të kenë kujdes që midis turbës ka njerëz individ shumë të shquar, janë pikërisht ata që mund ta drejtojnë shoqërinë. Pra, udhëheqësi duhet të zgjidhë me shumë kujdes njerëz të zgjuar dhe të shquar. Gjë që më ka bërë përshtypje edhe në Shqipëri në fazën e parë pas vendosjes së demokracisë, pati një rrëmuj të madhe, por pastaj me shumë kujdes ata kanë mundur të përzgjedhin midis tyre njerëz të aftë, të zot, që drejtojnë të shoqërinë dhe këto ndërtime, për shembull, gjithë këto ndërtime rrugës, gjithë këto arritje që kanë në Shqipëri, ka dhe probleme sigurisht. Nuk janë bërë nga njerëz që bërtasin apo që vjen apo që xhama, po janë bërë nga njerëz të zgjuar, të cilët që janë aktivizuar nga qeveritë. Por themi drejt duhet të tërheqen me shumë element të kualifikuar dhe të zgjuar, në qëllim që rezervat që ka vendi dhe çdo vend në botë të shfrytëzohen më mirë. Për shembull, kjo ndodh në Amerikë. U pa dhe nga drejtuesit amerikanë që jo të gjitha rezervat njerëzore ishin shfrytëzuar si duhet. Tani zoti Trump po mundohet ta rikthejë atë Maqedoni,
Po është e vështirë të shohim se do ta rikthej sepse këto probleme ndeshen në Francë, edhe Franca që ka gjithë të filozofë, gjithë të njerëz që përsëri prapse ka probleme pafund. Pa është një problem shumë i natyror dhe nuk është lehtë të zgjidhet me një herë deus ex machina. Nëse flasim për ndryshimet e mëdha dhe të gjithë kulturën që jep, duket sikur i orientojmë syt nga Franca. Sa ka ndikuar në vetvete fakti që autori është konkretisht francez dhe ka marrë ato mësimet, ka marrë revoltën, sepse e dim që për çdo gjë populli francez është i pari që reagon edhe del në rrugë, proteston edhe merr atë të drejtën e vet. Si ka ndikuar në vetvete tek jeta e tij shekullore dhe më pas tek këto këshilla që jep? Franca me kohë është bërë kryeqendra jo të kulturës botërore, evropiane dhe botërore, por edhe kryeqendra e lëvizjeve të mëdha demokratike. Mirë për fatkeqësisht, thotë mëre dhe filozofë të tjerë, as në Francë dhe as në vende të tjera që pretendojnë se kanë arritur kulmin e demokracisë, demokracia nuk është funksionale siç predikohet. Për shembull, një autor tjetër që kemi botuar në para 2 muaj, për kështu francez, Emmanuel Todt, është me famë botërore, është pikërisht ky autor që parashikoi në vitin 1976 shpërbërjen e bllokut sovjetik, mbi kur e parashikoi këtë gjë në një libër Rënja përfundimtare, të gjitha morën pak si jo normal, thanë se ka mundësi që Bashkimi Sovjetik gjithë bllokun lindor shumë i fuqishëm. Ai e parashikoi dhe me saktësi. Në vitin 90 ai do të shpërbëhet, unë nuk po hyj thellë, por ai ka renditur dhe shkaqet pse do të ndodh. Pra ka thënë 76 tani mund duket normale, po atëherë duket si çudi. Tani, po ky autor i ka vëjuar se është demograf është sociolog shumë i shquar, thotë që ashtu sikurse bloku lindor ishte kalbur dhe kishte nevojë për ristrukturim, për perestrojkën, pra, fatkeqësisht edhe bloku perëndimor tani thotë po zhvillet në kalbësim. Demokracia amerikane nuk është demokracia mrekulluar siç reklamohet, siç predikohet, por është demokracia oligarkike, urdorin, ju ndërprerë pyetjen. Unë shkurt me 2 fjalë po i them sepse do të kemi rast pas të një intervistë tjetër. Pra, Emmanuel Todt është një demokrat, sociolog dhe filozof i madh francez, është autor i mjaft librave, sidomos i atyre që përmenda që ishte Rënja përfundimtare që parashikonte që në 76 shpërbërjen e bllokut sovjetik. Kemi këtë që kemi këtu në dorë se s'dua të rrëzoj librat e tjerë. Pas perandorisë, shqipruar nga Krenar Hatëri, është një libër shumë interesant që analizon gjendjen e perëndimit në situatën e sotme. Është botuar në vitin 2002. Në vijim të këtij libri kemi edhe librin tjetër që është në proces, se janë të lidhur me njëri tjetrin. Është duke u bërë tani, është duke u punuar tani dhe të dalë. Është duke u përkthyer dhe besoj nga qeshori duhet dalë. Disfata e perëndimit. Në të dy këta libra ai parashikon, analizon situatën gjeopolitike të ditës së sotme. Dhe ai ka parashikuar fatkeqësisht që thotë Ukraina do të dështojë. Ka parashikuar që para 2 vjetësh do të dështojë. Jo tani që po fillojnë këto bisedime. Pa ardhur Trumpi. Edhe çfarë do të ndodhë, thotë ai? Edhe pse do të dështojë Ukraina? Lufta, thotë ai, unë uroj të mos dalë, thotë ai, nuk do të marrojë për 2-3 vjet, do marrojë për 5 vjet, do të në 2027. Ne kishim 3 vjetorin. Dhe shpresojmë që do të Trump ta përmbyll tani këtë. Edhe të mos dalë parashikimi i Emmanuel Todt, por ai kështu e parashikon dhe analizon, unë nuk po hyj me hollësi çfarë thotë dhe pse e thotë ashtu. Pra është një filozof dhe një sociolog shumë i shquar, dhe sot është në modë në gjithë botën. Quhet si filozof kontrovers, i thonë që tani je anti-francez, anti-evropian, anti-amerikan, pa i thonë që ose 76-ën, më thatë i anti-sovjetik, tani dal anti-evropian apo anti-amerikan, nuk kam thënë as anti-sovjetik, as pro-sovjetik, as anti-perëndimor, as pro-perëndimor. Unë jam i analist, thotë. Mua thotë me trajton në këtë mënyrë. Ndërkohë kemi dhe librin tjetër? Ky libër është shumë interesant që kemi marrë me vete, nuk kemi marrë rastësisht. Shtet i ri për shtetin modern, një biografi parashkrimthaqe nga 2 gazetarë të shquar britanik, Roger Boyce dhe Suzy Jagger, pikërisht ky libër. Është beseda ndërkombëtare. Unë e tholla me qëllim këtë sot, ndoshta nuk ishte në plan, meqense është 21 vjetori i fillimit të bombardimeve kundër infrastrukturës ushtarake serbe apo jugoslave në atë kohë. Pikërisht në këtë ditë, pas urdhëve që kishte lëshuar ish sekretari i përgjithshëm i NATO-s Javier Solana, në datën 23 mars, ditën bëtej, më pas, ka qenë mërkurë bile me mesë tani, në orën 8 me urdhë të Zotit Clark, Wesley Clark,
fillon bombardimet për shkatrimin e infrastrukturës sërbe, cila po masakron popullsinë shqiptare. Është një libër shumë interesant, me shumë vlera, nuk ka të bëjë thjesht me jetën e zotit Thaçit, të cilit me këtë rast i shpreh ngushëllimet për ndarjen nga jeta të babait të zotit Haxhi Thaçi, por ka të bëjë me gjithë luftën e popullit shqiptar për të dëbuar okupatorin serb. Faleminderit shumë për gjithçka sollet në këtë mëngjes. Jam e sigurt që do kemi mundësi edhe herë tjetër për të folur dhe për diskutuar edhe për libra të tjerë. Faleminderit për kohën tuaj. Unë do të falenderoj.